Kjo është gjëndja sot paradite pran pikës së kontroli teknik të automjetëve në durës dhe gjëndja paracitet e tjilë gjdo dit. Rallë të gjata dhe drejtuësit automjetëve që presin me orë të tëra për të kryer një procedur e cila është e detyrueshme të paktën një herë në vit. Faktik se kjo është e vetë pikë ku mund të kryet kontroli teknik i automjetëve se realitetin që shohim në ekran. Ky shërbim është i monopolizuar, pasi në të gjithë vëndin e ofron një subjekti vetëm. Në fakt, Kontrolli teknik i automjeteve është detyrë dhe e drejtë e shtetit, kryerjen e së cilës shteti ja ka dhënë me koncesion një subjekti privat. Por fare mirë, kjo e drejtë mund të jepej edhe subjekteve të tjera, duke bërë që situata të tilla të shmangeshin lehtësisht. Në fakt, këtë gjë kërkojnë edhe vetë drejtuesit e automjeteve. Duhet duhet kishte se s'bon, po. Sepse këtu kam 2 orë që rri. Po, di çfarë? Orë kam që kam një jo orë gjysë 2 orë që rri këtu. Sot të varet, të shërim, shofim. Ka vaja, ka vaja, durësi, kruja këto është e qudichme, që, shumë shumë keqësht. Ka që orën 7, ora 10, kam prej vetëm taksat. Këtu së djetë se kur më rëjë, mund më rëjë në 1, 2, 3. Po, pa tjetër, sepse dikush mund të ketë në punë, në diçka dhe nuk ka kohën për të humbër për të netë gjithë ditën këtu për të bëhë këllidimin edhe në fundë fundit asë dhe se kalonë edhe du të vinë esër prapë, du të bëhë përshëri rrallën për të kaluar. Jusë a kohë kemi që përpërisë? Kam një orë gjusë. Ba, shpresojmë sepse kemi edhe punë tjera për të bëhë, nuk ose mund humim gjithë ditën vetëm për këllidimin këtu. Me gjitha të radhët e gjata janë vetëm pjesa e dukshme e problemit. Procedurat me të cilët janë të deturuar të përbalen drejtuesi të automjeteve janë sa të pa drejta a që dhe të ngurta, duke mos ozdën asin rrug dalje. Nuk janë të pakta rastet ku drejtuesi të automjeteve bëhen objekti abuzimeve që vinë pikërish nga të tila procedura. Kontrolit teknike automjeteve kryhet për kundret një tarifet të caktuar. Por në rast automjeti nuk e kalon kontrollin, atëherë ai detyrohet të kthehet përsëri, duke u detyruar që të paguaj edhe një herë tjetër tarifën e kërkuar. Çuditërisht, shumica e automatëve nuk e kalojnë kontrollin herën e parë, ndërkohë që herën e dytë e kalojnë ata. Për drejtuesit e automjeteve, kjo nuk është gjë tjetër, vetëm se një formë për t'u marrë atyre sa më tepër para, në mënyrë krejtësisht abuzive. Kësaj shtohet edhe abuzivizmi i vet punonjësve, që të sugjerojnë edhe servisin se ku mund të shkosh për të riparuar ndonjë mangësi, me qëllim që të kalohen procedurat e kontrollit. Të gjitha këto të çojnë në përfundimin se kontrolli teknik i automjeteve është një proces i cili ka nevojë urgjente për të reformuar.